Sire në opinion këtu në News 24, sot do të flasim për një temë shumë interesante, shumë bukur. Si sot, 33 vite më parë, madje rreth kësaj ore, në qytetin Studenti nisi një protestë e cila gëlonte në Tiranë. Vetëm në pak minuta, në pak orë u bashkuan me mijëra qytetarë, të cilët shënjuan më pas një ngjarje shumë të rëndësishme për 33 vitet që do pasonin. Shënjuan ndryshimin e sistemeve politike, sistemit komunist asaj kohe, monist me një parti në pluralizmin politik. Për diskutuar më gjerësisht mbi këtë temë, në studio kam dy zotrin nderuar, Blendi Gonxhe në të djathtën time, i është rikthyer të djathtës pas kaq shumë kohe, dhe nga ana tjetër, zotin Ilir Dizdari. Përshëndetje, faleminderit për kohën. Faleminderit për ju. Si fillimisht të nisim me ju, zoti Gonxhe. Si e kujtoni? Mua, nga aq që më kanë thënë, është se e njëjta gjë që ka qenë po aq ftohtë sa sot. 33 vite më parë, si e kujtoni ju? Keni qenë në Mosgaboj, në Universitetin e Arteve, aso kohë i quajtur Instituti i Lartë i Arteve, në një mbrëmje për John Lennonin, 10 vjetori i vdekjes së John Lennon. Ka qenë një mbrëmje lagësht si sot, jo me shi, po një i ftohtë i lagësht, edhe ne në fakt kuptohet që se është krijuar ideja se ku ka nisur lëvizja e studentëve e dhjetorit në 8 dhjetor. Në fakt, nuk është kështu, po të flasim më gjatë për këtë më mbrapa. Ajo ishte një natë që konverguan disa gjëra bashkë, që ishin, për ne ishte nata e John Lennonit, që ishte një datë, një mundësi për të bërë një provokim ndaj rektoratit, ndaj drejtuesve të shkollës sonë të ILA-s, që nuk na jepnin sallën, ne morëm sallën, organizuam, ato ktheheshin në net, ku flisnin, ku lexoheshin eset ndaluara, ku si më të protestoheshin në mënyrë intelektuale, brenda mureve të mbyllura, por natyrisht që sa vinin e zmadhoheshin, edhe kjo tur me cila nga muzika në një lloj, si më thën, afshi revolucionar, por ishte gjithsesi e lidhur me një lloj situate më brenda universitetit, kalonte pastaj në rrugë dhe në këtë rast thirrja që na u bë më njëherë për një përplasje që mendoj se po niste në një nga godinat e qytetit Studenti, na mblodhi të gjithëve që dolëm, të gjithë sa ishim aty, të gjithë moshat, pra fakultetet e tjera, sa gjendeshim aty, dolëm dhe shkuam me vrap, morëm me vete dhe bilet një kamerë të ILA-s asaj kohë që përdoren nga Bert Stringa, që ishte një si më thënë, më kujtohet filmi Lëkuqja mbi mure, ishim, si më thënë, ato grupet që punonin dhe fshehurazi, që filmonin, bënim në intervist, mundoheshim që të kryonim një loj... Ma dhe një intervist të më vonshme, Bert Stringa të regon që u rëzuan me kamerën duke të tentuar për të fshehur. Dhe menduam që kjo është një moment që duhet dokumentuar dhe Bert dalim, ikim, shkojmë, rezikojmë edhe sot, kuptohet, ka qenë edhe mosha, ka qenë ai pathos i rinor që nuk e mendon dy herë atë që bën. Edhe pastaj fillon pjesa që i liri natyrisht mund tjetë më kronologjike dhe më i detajuar, më preciz, ka qenë gjithë jetën kështu, preciz në detaje, në emra, në orë, në fakte, data. Unë jam më shumë ndosha për një sfond më të përgjithshëm. Indicia ishte pak me dramatutje nga Universiteti i Arteve te godinat e qytetit Studenti, ku ju ishit prezent aty. Pak kilometra më të tutje. Po në vilin e arën, ndoshta është 600-700 metra. Jo, është diçka më të emër. Kjo s'ka si farë rëndësie. Si që tha dhe Gonxhja, brënda ambjendeve tona që arkullonin fjalë, ne ishim protestonim dhe i sistemit, nuk ishim dakord me gjithë shka që pëndothë dhe nuk ishim dakord që ne pasit mbaronim shkollën, bile do dilim dhe do futishim në pot njëtën situatë gri në cilë ndodhe Shqipëria. Dhe kështu që do biseda ishin të përdiqme, Instituti Arteve bëndet vetët, në të ingjenjeris, por ne këshim një specifikë. Specifika jonë ishte sepse në qofë se ne ishim në fjetina, dhe të thotë që ne ishim jashtë, po themi, në thonjë zë kontrolit familjar. Ne ishim bashkë gjithë kohës, qëndronim bashkë, diskutonim, hanim. Dhe ishte një bazë që shiej në duke më e sigurt për juve? Jo, ajo ishte, si të thuash, piknisja në cilën unë gjizë gjëja, e kuptam, sepse ne këshim pasu gjatë kse kohë protesta në Shkodër, në Kavaj, dhe gjitha këto ishin, si thuash, ishte vokacioni i popullit që të ndryshonte. Pa dyshim, ne ishim bit këti popullit dhe ndjenim, sepse këshim babalarët në natë njerëzit tanë dhe shikonim në qarë qerthulli ishim futur. Dhe normalisht, ajo dalja të natë ka qenë, mund të themi, sa spontane,
aq edhe e koordinuar në thojtë, sepse nuk ka pas koordinim, ne nuk kemi pas një plan strategjik që do dalim, do protestojmë, do qohemi. Gjithçka rodhi si një lum ose si një rrjedh, krejtësisht natyrshëm. Ne dolëm, ishte e vështirë në fillim, orët e para ka qenë shumë të vështira. Kemi dalë rreth 10-15 veta, kemi qenë dy grupe, grupi elektrikës edhe grupi elektronikës. Pastaj me ne u bashku grupi i mekanikës. Dy godina që ishin përballë. Jo, kemi qenë dy godina, ka pas një korridor bashkues në mes. Por që e kishim më të lehtë për të komunikuar me njëra tjetrën. Që komunikonin me njëra tjetrën. Ndolëm ne të elektrikës dhe elektronikës, grupin elektronikës unë njoha një që ishte pak më i madh se unë Spiro Currën, që blini njef Spiro Currën, doli pastaj Ben Lika dhe disa të tjerë. Kemi dalë aty, pastaj erdhën këto të mekanikës, u afruan dhe ne morëm guximin që të lëvizim. Të dalin protestojmë në shesh, ja, sot ai shesh quhet sheshi Demokracia. Të dalin protestojmë në shesh, zbritëm poshtë tek atë gjeologji minjera, që ishin dhe më agresiv fusi natyra, ata ishin mbledhur rreth 50 veta, kështu edhe ata donin dilin, po s'dilin nga godina, kishin kështu si frikë. Domethënë nga ato momentet e para kanë qenë këto. Dhe po ta them në mënyrë të figurshme se kjo është zanati këtyre tarteve. Po ta them në mënyrë të figurshme, zona jonë ishte e errët, ishte pa drita. Pak më tutje, ke godina e vajzave, ishte zona me dritë. Dhe nga errësira, derisa dolëm tek drita, u desh sa kohë, kupton? Pastaj lëvizja rrodhi vet, dolën vetvetiu liderat e grupeve të vogla, të cilët si thuash kishin autoritetin tek shokët e tyre, tek miqët e tyre, ishin më të spikatur. Dolën këta dhe u bë një grup i mirë. Grupi atë natë nuk besoj se ka qenë më shumë se 70-80 vet, maksimumi, aq ka qenë. Pastaj dolëm dhe u trimëruam kur dolën dhe vajzat, e kupton se dolën vajzat. Dolën shoqet tona dhe u hodh, aty u hodh parrudha, dy parrullat që pastaj ngelen, u bën kështu to si hitet se to rinia sot me kanë këto hitet muzikore, kanë këto u bën liri demokraci jo më vonë po tani dhe duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Unë bëjmë mund bile djalin e parë që ka për këtë ka qenë nuk ndodhet më mes nesh, ndrujet. Është ka qenë Tanës Lani. Tanës Lani u qua dhe ishte dhe i gjatë shu, i dobet, i thatë shu, dhe mbriti dy gishtat atë lartë, ne i këshim parë në televizore, dhe pastaj, lëvizja rodhe i krejtësisht natyrshëm. Kjo ka qenë momenti i parë. Do e vetëm ti, pa. Brënda përshkrimit të Ilirit, do e të theksoj që sa ishte nga një anë, ke parasysh kur kurje i ri dhe sot, çdo i ri ka qejf të shkojë një ekspedit, një ekskursion, në kohën tonë nuk ishte tilla. Ekskursioni më interesant i jetës ishte zbori. Kur shkonim varet se ku na binte, po kur shkonim në zonën e Laçit, në zonën e Mamurasit, ka qenë një gjë shkoje me gëzim për të hikur nga familja drejt një, po themi ekskursioni disa ditor apo dy javor dhe fillonte të merri që ditën e parë nga gavetat, nga lugët e aluminit, nga ushqimet e një cilësie të tmerrshme. Tani kjo situatë nga pikpamja e konvikteve ishte sa e shkëputur nga familja dhe liri në një mënyrë, sepse është dhe qef i ri, kur je jashtë familjes, je i pavarur, në një farë mënyrë krijon një komunitet të ndin në to godina. Nga ana tjetër, nga kushtet, ata jetonin më keq se ne që ishim familjarë në kuptimin me familje në Tiranë, ose që mund të quheshë shumë i privilegjuar në këtë rast që ishim në Tiranë, nëse flasim për vite kur prindit e disave prej nesh punonin, ka qenë organizuar, ka qenë ekonomi e planifikuar, edhe ushtria dhe çdo gjë, baba im ka qenë ushtarak, ishte me disa vite në disa rrethe dhe lufta ishte që në fund të isha aq, si më thënë, korrekt, i ndershëm, mos kishe bërë asnjë gabim, mos e shpëtuar goja në një herë, të kishe ruajtur familjen veten dhe gjithçka dhe kishe ardhur në Tiranë. Dhe disa prej nesh e kishin këtë fat. Sa të tjerë ishin në Tiranë sepse ishin për vitesh në Tiranë. Por në përgjithësi këta që ishin emëruar në punë atyre viteve, pra të rinj në punë në për rrethe, gjithmonë fillonte nga kjo lloj gavete që bëheshte në gjithë territorin e Shqipërisë, do gjithë ishte planifikuar. Tani ne ishim më të privilegjuar nga jetesa, e në një kusht veshje, në një gjë, si me thënë, më, një lloj përgëdhelie pak më pranë nënës dhe babait në kuptimin e familjes, ata ishin më të lirë se ne në një aspekt tjetër dhe ishin më të përgatitur për, si me thënë, për të rebeluar. Për aksidente në kuptimin që net pa drita, pa ujë, pa dushe, pa gjëra. Në këtë aspekt ata ishin në kushte më të qëndrueshme dhe kjo ka bërë që
edhe durimit e erdhi fundi, sepse ishim duke e folur për vite që nga 84, 85, 86, ra në mënyrë drastike cilësia e tezës, nuk kishim më, do më thënë, nuk ishte asgjë, nuk ishte mundësi as të vishesh si njeri, do më thënë, kuptimin, po them, një nivel fare bazik. Dhe le pastaj për ushqime dhe le pastaj që pra nuk është se nuk e imagjinon dot asnjëri sot dot. Mendon që qytetarët studenti aty poshtë ka restorante dhe ti vjen nuk ka pas gjëra të tilla, nuk kishte asgjë të tillë, ka qenë në të usi, shërbime sociale, bosh ato, bosh to, bosh mapot, bosh gjitha. Domethënë ishte një situatë që nga pipamja e jetesës është skandal dhe unë mendoj që bashkimi i të dyave, pra shkretëtira e detyruar shpirtërore, pra po themi uria shpirtërore, me urinë materiale dhe me urinë po themi gati dhe si më thënë të stomakut, erdhi një moment që pra edhe për ju ishte spontane baruan, si lëvizje. Natyrisht për ne ishte shumë spontane nata, por ne e dinim që një ditë para, dy ditë para, tre ditë para kishte pas një fërkim dhe një fillim gati një shkëndi në qytet studenti. Ne e ndiqim situatën për ditë, nuk kishte telefonat celular, po kishim mundësi që kishim telefonat e pra me kabel që ishin në afër rojes ILAS në atë kohë dhe aty na lajmëruan nga kabina X e konviktëve edhe shkuam me njëherë për atje. Pastaj, ajo që tha dhe Iliri është që është mbarësur, është ngjizur muaj e muaj përpara. Takimet nuk e di se kanë qenë në disa fakultete të tjera, por në fakultetet tona ose kur ne organizonim kanë qenë goxhat forta. Temat kanë qenë të ndaluara, kanë qenë brenda mureve, nuk duhet, si më thënë, të trumbetoheshin jashtë, ne natyrisht flisim me pak vetë pra, që flisim. Pra, e kishin si kërkesë dhe ju pluralizmin, sepse fillimisht indicia ishte vetëm për çështje ekonomike. Shkove larg, sepse pluralizmi lindi në datë 9. Që do të thotë? Pra, ide të parë ishte vetëm ekonomike, kërkesat e parë. Ndodhi lëvizja me datë 8, atë natë ne dërguam një përfaqësi dhe u takua me këtë ishte sekretarin e parë, edhe me Ramiz Alin, u kthye për të përfituar një takim të mëvonshëm. Aty atë natë ne konfliktohemi rreth orës 1:30 të natës, konfliktohemi me policinë në daljen e ambasadës italiane. Po në daljen e rrugës, që aty, po pati dhunë, ambasada italiane ka qenë data 9. Konfliktohemi aty. Dhe mbas konfliktit ne rimblidhemi në qytet studenti sepse do të thënë një specifik sepse njerëzit shpeshherë thonë që pse s'ndërhyjnë, pse si vranë, thonë çështja ishte aq komplekse dhe shteti ishte aq i lëkundur për shkak të pamundësisë financiare më për të mbajtur këtë lloj sistemi dhe qytetarët e vet në atë lloj sistemi që kishte ndërtu, por kishte edhe një specifik tjetër. Le të thënë bënim zbor. Në pergodina tona ne kishim 5 pika hapje. Pikat e hapjes për ato që se din ishin armë, ne kishim armë dhe ishim roje vetë të armëve tona. Kishim armatim në qytet studenti. Domani ishte një situatë komplekse dhe ata e kanë menduar mirë këtë gjë. Ne u kthyem në qytet studenti, u rimlodhëm dhe nesër mëngjes në orën 9 ne mblidhemi tek një menc, ishte menca më e vogël, domethënë. Po. Më elitar, po themi, mblidhemi aty dhe bëjmë një komision. Dhe aty nxorrëm 10 pikat e famshme që do të shkonim ti kërkonim. Dhe pika e fundit ishte pika për pluralizmin politik. Aty pastaj bëm atë marshimin e famshëm që nuk arritëm dot ta bënim natën e parë. Kërkuam që dinim prapë në sheshin Skënderbej. Kjo ishte gjithë qëllimi i jo. Aty u ndalum pikërisht në rrugën midis liceut edhe ambasadës që sot është ambasada amerikane. Ambasada italiane është në krahun tjetër. Po. Pikërisht në atë u vendosi disa kordona policie, ndodhi një konfrontim i dytë. Humbje pistolete u tha atëre, Jo, ka qenë natën. Ka qenë në brendë. Ka qenë natën. Ah, okay. Ne kemi qenë afër shumë me ministrin e brendshëm të asaj kohe. Edhe bile kemi pas edhe kështu batutat që mundi të rregojmë një herë tjetër në një ambient tjetër. Por kjo artikulimi zyrtar, po themi në kuptimin formal në këtë që tha Iliri ishte atë ditë. Në bisedat që bënim, në takimet me kërkesa, pra takimet ishin edhe 3 orë në ILA, për shembull takim me dërguarin e komitetit ekzekutiv apo të ku diun të byros, sekretari i rinis dhe i dërguari. Çfarë se kishit? Jam shumë kurioz të di. Kishin mbaj mend një takim që ka qenë në një prej auditoreve të reja që ishin ndërtuar në ILA, që ishte në formë rrethore, një si formë amfiteatri, po themi e mbyllur kjo.
dhe aty si me thënë në një farë mënyrë edhe podiumin, atë presidiumin e shikonim nga lartë, pa studentët ishin të gjithë shpërndarë në vendin e lartë dhe kërkesat ishin një pas një dhe ishte një breshëri me kërkesa dhe pyetje. Ishin pyetje cilat ishin pyetje në njëherë retorike, po ishin pyetje që po pse nuk mund lëvizim? Po mirë, si është puna kur ju keni kaq besim ke ne? Pse nuk lëvizim ne? Pse nuk kemi pasaporta? Pse nuk kemi viza? Pse nuk kemi? Pyetjet ishin edhe hipotetike, po ishin edhe, si më thon, vinim në pyetje shpesh dogmën ose kredot se ndryshme që ata kishin në këto takime ku ata lëshonin ne menjëherë kapeshim këtë diçka dhe i thonë kjo. Pastaj janë bër debatet forta për ata që janë që vriteshin në kufi, po mirë, si mund të vriten njerëzit dhe ne dëgjojmë, ne jemi student, po dëgjojmë nga ta fërmit tanë që është rejtë zvarë në Gjirokastër, apo në fshatë e Gjirokastës, një djalë i cili tenton të arretise. Nëse ka shkelur ligjin dhe ka pasi konfrontim me pikën ushtarake të kufitare atje, pse duhet të rejtë zvarë? Po duke folur për këto terma në një takim, në një auditor me 300-400-500 veta, mësonin dhe 400-500 veta tjerë një gjë që e kishin informacion vetëm njëri. Janë informacione për cilat shkojnë në burg në çdo moment gjatë vitit 90 ende. Njerëzit të rriqeshin zvarr për tentativë për arretisje, edhe për agitacion. Sa friksuar ishit? Ta thash, brenda sallave kur ishim bashkuar, ndiheshit lirë. Ishim këto takime kanë qenë në Mbajmë Bulgar, Skënder Gjinushin, qytet studenti. Ministri i Arsimit aso kohë. Nuk e di më kë erdhi tjetër, më duket me zotin Ismail. Por kanë qenë të fortë, domethënë temat kanë qenë deri dhe forta. Deri dhe pse nuk paktën. Mbajmë një deklaratë një vajze që tha në këtë kështu si e keni sjellë ju Shqipërinë. Tha unë nuk lind më fëmijë për ju. Se fëmijë do t'i bëj për vete. Domthonë ngjarjet kanë qenë shumë të forta, kupton? Ka pas skena ironike, kanë hyrë student me çadra, me çizme, por unë nuk doja t'i thoja këto detaje sepse këto janë domethënë të parëndësishme në atë madhështinë e asaj ngjarje që ndodhi, sepse ato 4 ditët që politika shqiptare, që politika shqiptare donte të ne i bënte 3-2 e kështu me radhë, kanë vazhduar historitë më brapa, por ato kanë qenë 4 ditët e studentëve dhe për 4 ditë por roli pedagogëve cili ishte? U arrit pluralizmi. Roli pedagogëve cili ishte? Për të thënë të vërtetën, ne kemi marrë me vështirësi mbështetjen e pedagogëve. Kjo është e vërtetë. Pra jeni imponuar. Që duhet thonë. Jo, ne jemi imponuar ne atyre, pa. Sepse kishte shumë prej tyre që ishin dashamirës. E ke fjalën të gjithë pedagogëve. Pra, jo, ishin shumë pak ata që na mbështesin. Nuk i futa të gjithë në një thesë. Po pra, nuk i futa të gjithë në një thesë. Që do të thotë? Trupa pedagogëve është shumë e vështirë që të na mbështesin. Disa prej tyre kanë qenë spikat. Disa prej tyre komunikonin dhe bisedonin me ne dhe qëndronin afër, por pjesa më e madhe atyre ishin reflektar ndaj këtyre ngjarjeve dhe nuk ishin dakord, po themi, dhe frikën e punës ishin nga puna, do të thonë se kur flasim sot për heqje nga puna sot është luks. Atëherë kishte burg, kishte internim, kishte gjëra të tilla, kupton, përfundoja nga Tirana. Shkatroi jetën, shkoi në Savë për shemb, ose shkoi në ku dëgjova në Spaç. E kupton? Kështu që edhe ata pedagogët ishin disi më të ruajtur, e kupton? Më vonë e përdorën këta pedagogë që ju mbështetën gjithë këtë lëvizje tuajën për postet tyre personale? Në çë kuptim? Që u emëruan pastaj në strukturat e partisë pasi u arrit pluralizmi. Kjo është bisedë tjetër, domethënë, kjo është një bisedë që ata nuk e përdorën pjesërisht. Unë mendoj që e përdorën plotësisht. Problemi është që nuk e di çfarë mendon Bledi për këtë, po unë them që ata e përdorën plotësisht, do më thënë. Duke filluar që, për shembull, marim një moment që duket shumë pandu një rëndësi shumë të madhe. Ne u mblodhëm për të formuar partinë intelektualëve të rikave, Bledi. Dhe me qenë se pati prurje në atë kohë nga klasa punëtore, nga intelektual, nga pedagog, ata erdhën u mblodhëm, u hodhë ideja që ne të bëjmë një partinë më të madhe, ku të përfshieshin flukse brënda, flukse. Dhe u kriju, u hodhë ideja një partije të madhe dhe u qytë partije demokratike. Në 11 kemi atë dargën e famshme që u mblodhëm, vendosëm ato piketat si do jetë partia dhe u vendosë që të bëja i programi i famshëm. Juridikisht, për shkakun ka një debat, siç është debati 28-29 nëndorë, ka edhe një debat, partia demokratike është krijuar me 11 apo u krijuar me 12? Partia demokratike është krijuar me 12, zyrtarisht. Sepse lista e firmëtarëve që u mblodh me 11, të nesër më në mëngjes u fshi dhe u kërku të mblidhet listë tjetër. Për shembull, unë kam qenë një nga përgjegjësit e tre tavolinave që mblodhën firmën ditën e dytë, domethënë edhe ditën e parë, po edhe ditën e dytë. Dhe normalisht ne i çuam dokumentet në diku nga ora 10-11, nuk e mbaj mend, u mor Bardhyl Reso me Aleksandër Meksin me atë punë.
U morë u që dhe tani zyrtarisht Partia Demokratike është formuar me 12. Po ti shohësh këto organizimet që bën sot, ose që ka bërë ndër vite Partia Demokratike, unë e quaj ka ndashur të hanë një ditë nga studentët e bënin me 11, se thoshin jemi bërë me 11, donin të ishin një ditë përpara. Pra këto gjëra kanë ekzistuar dhe përsa i përket pjesës së pedagogëve, pedagogët ishin njerëzit të cilët fillimisht u formua, kur u formua Partia Demokratike, ishin 6 antarë të kryesisë dhe kryetari u zgjodh Azem Ajdari, sepse për mua personalisht kryetari i parë i partisë opozitare, të parës partisë opozitare, që prej ka qenë Azem Ajdari. Dhe ishin 6 student, Bledi më duket ka qenë në komisionin nismëtar, komisionin nismëtar ishin 6, pastaj nga 6 filluan të rrudhen, e kupton? U rrudhën, derisa s'ngeli asnjë, pastaj e kupton? Por kjo është e vërtetë, apo kam gabim? Jo, je në rregull, vetëm që ti jemi edhe kështu që të bëhemi si vetëm të dy si duhet në këtë gjë. Pra, pjesa e prurjes nga brenda shkollës e tham si atmosferë, na duhet të theksojmë edhe faktin që regjimi në atë moment, po themi si moment historik për vendin, ishte çliruar nga një val, nga po themi nga një, si më thën, frik që regjimi kishte nga një grup njerëzish që ishte jo i vogël, që ishin ata që ikën me ambasadat, që ishte një korrikun ishte një valvul e cila sipas tyre e kishte nxjerrë, e kishte përjashtuar nga vendi, e kishte, si më thën, pastruar vendin nga një numër njerëzish, të cilët ishin këtu keq ato thonë shitja kombit. Okej, okay, okej, okay, po e kam fjalën që në kuptimin e llogarive tyre, ata një numër shumë i madh njerëzish që ishin radikalët, po themi ata që mendon kishin shpërthyer muret ambasadave me makina, me gjëra, me gra, me fëmijë, shtatë zënë etj. Domethënë, një eti e tillë për të rrezikuar dhe jetën në mes Tiranës, muret e ambasadave, domethënë ishte një gjë që pra për të ikur për liri, për të kapërcyer kufirin. Kjo ikje masive bëri një numër i madh i këtyre të quheshin, si më thën, të fshirë nga defteret e regjimit, në kuptimin që këta ikën. Pjesën tjetër ata kishin sigurt, e kishin burg. Pjesa e vetme me interlokutorët e vetëm që ata kishin jashtë për të negociuar të nesërmen. Kemi parasysh që kishte zjente Europa, bloku lindor, pra muri Berlinit, gjërat, kishin ndodhur ngjarjet në Europën lindore dhe situata ishte jo e lehtë dhe ata po kërkonin që të, si më thën, të po themi të negocionin shpëtimin dhe të nesmen e tyre. Në këtë rast ne ishim interlokutorët e tyre më të mirë për ata. Për ne mendonim, paktën tu shpreh opinionin tim dhe të disave si unë, jo të gjithë, nuk mund të shpreh dot opinionin e gjithëve. Mendonim që zgjuarësisht duhet që të merrnim sa më shumë nga sistemi dhe regjimi që po kapitullonte, sepse mendonim që ne në kuptimin e lëshimeve, pra të lëshime pa dhunë, pa gjak, pa një përplasje e cila mund të ishte një konflikt civil etj. Dhe sa më mirë ta bënim të gjë hap pas hapi dhe sa më shpejt dhe sa më e fort, por ama dhe vërtet ishte kjo gjë, aq më mirë ishte për lëvizjen. Dhe nga ana jon u pa që dobësimi i Ramizalis ishte njëkohësisht edhe një mundësi për ta ndar Ramizalin nga pjesa tjetër dhe për ta trajtuar edhe atë si pjesë të ndryshimit. Por ama kjo duhet ishte bërë me shumë kujdes, pa shkelur standardet e asaj që ne duhet të arrinim. Lëvizja këtu nuk u kuptua shumë qartë. Ne nuk ishim përgatitur për atë valë që do vinte, ne nuk ishim asnjë dizident jashtë, të gjithë ishin nëpër burgje. Ata pak që dolën orët e para ishin shumë pak, Trebeshina, kush ishin këta, pra pak emra, të cilët ishin liruar pak muaj përpara atë vit. Pra ishin shumë pak për të qenë që për të thënë që ne mund të strukturojmë ata një lëvizje të vërtet me rregulla, me norma, me standarde. Ata vetë nuk kishin ata asnjë lloj plani, asnjë strukturë. Po megjithatë kishin ama atun morale më të lartë për që ata në këtë dëshirë e tyre ekzistonte, po problemi është që ata nuk kishin të qartë një vizion në kokë që për këtë arsye kur u krijua Partia Demokratike u krijua si një fluks i përbër nga klasa punëtore, asaj kohë ato katër ndarje të PD-s, studentët dhe intelektualët, qytetëria e Tiranës dhe rrethëve, dhe ushtua e katra dhe ato që u qytën më vonë persekutuarit politik. Qytetaria e Tiranës, çfarë roli kishte? Shiko, natën e parë, qytetaria e Tiranës përveç se ka qenë strehuese, në kuptimin e nuk u përfshi në atë që ndodhi. Do të thonë, në dy ditët e para kanë qenë ato ditët e vetmisë madhe, në kuptimin ishin ditë studentore të mirë fillta. Ditën e tretë, pastaj, erdhi qyteti. Jo, qyteti filloi të mblidhej në qendër. Ne kemi pas një tentativë atë natë për të bashkuar tek mua aty ku ka qenë dikur Pallati i Kulturës dhe ku është xhamia sot. Ne kemi qenë ku është xhamia.
E kupton, dhe pjesa tjetër e Tiranës ishte edhe ne ndan tre garde me polici, domethënë me jo me polici normale, po me forca speciale të asaj kohe, me ushtri që ishte vendosur në Rrjeshta. Dhe ne nuk arritëm dot të bashkoheshim sepse nga krau tjetër i Tiranës kishin dalë goxha djem të ri, të cilët ishin donin që u dëgjuan thirrjet se Tirana ka qenë, nuk ka qenë kjo Tirana e zhurmshme që është sot, nuk ka pas as makina, kishin vetëm biçikleta, kupton? Qenë një Tiranë që merri vesh çdo gjë, qenë një Tiranë e vogël rreth 150-200 mijë banor, diçka e tillë. Qenë një Tiranë e vogël. Por zëri kundra sistemit ishte më prezent nga çdo qytet tjetër. Dhe po, patjetër, patjetër. Po të mos, shiko, a e mendon ti që Shkodra e provoi? Nuk e realizoi dot. Pati më herët. Kavaja e provoi. Momentin që u çun studentët, bashkimi solli fuqinë. Ardhja e qytetarisë të Tiranës solli fuqinë. Pa çka se po ishte shumë e rrezikshme njëkohësisht, ishte shumë e rrezikshme. Mund nga momenti në moment kalonte ne kishim Beksit në Tiranë, pra shkollën Skënderbeg që ishte i patëm që ishte një dinamit në kuptimin e të vjetrës, ata ishin të shplar trush në kuptimin, nuk dua të fyej asnjërin, po ishte i tër sistemi i shkollës tyre, ishte shumë herë më i egër dhe ata ishin, si më thon, kamikaz të asaj kohe. Keni parasysh që flitet për një universitet ushtarak, të armatosur, të përgatitur që ishte një garnizon elit në Tiranë, si më thon, pro Partisë Punës, kupton? Pastaj kishte gjithë ushtrin, pastaj kishte rendin, policinë, pastaj kishte gjithë sigurimin, që ishte i padukshëm, dhe pastaj kishte edhe një pjesë të si më thon, të nomenklaturës dhe të gjithë interesave të këtyre njerëzve të regjimit, të cilët natyrisht nuk do donin të iknin të nesme. E vetmja gjë që nuk mund të ndalojë dhe nuk mund të frenojë dot ishte rënja kapitullimi ekonomik, pra, po themi degradimi total material, fizik i të gjithë gjës, pra e gjithë sistemit, pra mbaroi gjëja, gjëja do binte. Pra duhej që ajo sa binte dhe gjithë diskutimi për qa do vinte nesër të fillon të bëshe një nivel politik tillë që të mund të organizonim një garanci për standarde. Këtu nuk kemi kuptuar, këtu ishte shumë e vështirë. Këtu ndarja e fakulteteve, pa mundësia, mos eksperienca, mosha tona shumë treja, nuk na dhanë mundësin që ne të formësonim një ide që statuti i parë është në mënyrë të palivishme kështu. Pikat kryesore janë këto, pra ishte aq e madhe nevoja njëkohësisht për të kërkuar gjërat, dhe njëkohësisht duhej që të kisha avokatët mbrapa që të furnizonin me dhëna që ne nuk i dinim për të garantuar standardet. Ku ti gjesh avokatët? Dhe nuk ishte se ku ti kishe, nuk ishte koha. Por kërkesat ishin të mirë përpiluara. Shiko, ato ishin gjitha të drejta. Ato kërkesa kanë ardhur si pasojë sepse ndryshimit i munguan garancitë që të kuptosh që ata që do vinin do kishin standarde. Që të kuptosh që ishte e pjekur si lëvizja, po si ishte e pjekur ishin pikërisht ato kërkesa. Që do të thotë që ne kishim diskutuar me njëri tjetrin përpara. Ne dinim sepse ne nuk mund prodhonim brenda natës, po ti lexosh dhe sot ato kërkesa, janë të mirë formuluara. Brenda natës ne të prodhonim 10 kërkesa të tilla nëse këto gjëra ne nuk kishim rrafur ose diskutuar me njëri tjetrin. Domethënë, nga pikpamja ideore, lëvizja ka qenë e pjekur. Për sa i përket asaj që tha Bledi që ne u përpoqëm që të ndanim Ramiz Alin, kjo ka qenë e vërtetë. Ramiz Alin nga Partia e Punës dhe ne nuk e thirrëm kurrë sekretari i parë i Komitetit Qendror, por ne i thirrëm atij gjithmonë presidenti i Republikës. Donim ta bënim Gorbaçov, donim ta Gorbaçevizonim, si më thën kuptimin që jemi në mundësi që historia të tretë, po të sillesh mirë, bëj histori. Ky ka qenë një rast por jo duke e tradhtuar asnjëherë lëvizjen, por duke bërë të mundur që të ti ndanim, por pa rrezikuar një drejtim tjetër. E vërteta është kjo që e ka thënë Ramiz Alia vet tek intervista e fundit, më duket ke FFZiu, i tha që në qoftë se studentët në mënyrë spontane të organizuar që unë nuk e përcaktoj dot sot, po perifrazoj totalisht fjalët e tij, nuk janë të mia. Nuk do të kishin dalë të paraqisin ato kërkesa dhe të bonin atë që bon, unë seriozisht po merresha me reformimin e sistemit. Argumenti, se duam argumentin, apo jo? Po. Argumenti është fare i qartë. Bashkimet profesionale, rinia, gruaja, u përcaktuan në atë kohë si forca që do futeshin në zgjedhje, para se të ndodhte 8 dhjetori. Kështu që, ky argument është i qartë që nuk, sepse më vonë u than fjalë dhe u than ka qenë negociuar demokracia. Pikërisht për këtë duhet të bëjë. Sot si e sheh? Ishte negociuar apo ishte përmbysje mirë fillest? Jo, shiko, unë e ndaj në dy pika. Sepse fatmirësisht këtu në panel jemi dy njerëz të cilët
jemi dëshmitar okular historik të dy ngjarjeve. Ne kemi pas 24 ditë. Në 24 ditë kanë qenë tonat. Do t'u sqaroj pse. Katër ishin ditët e para deri në momentin që u formua Partia Demokratike. Në momentin që u formua Partia Demokratike, të gjithë ne, edhe unë dhe Bledi dhe gjithë moshatarët tanë, menduam që u gjet zgjidhja. U arrit pluralizmi, tani do futemi në një gardë të ndershme politike dhe do vazhdoj kjo histori. Kur ne pam që politika shqiptare u fut në moçaliste dhe ishin lënë zgjedhjet në shkurt, mos gabofsha, u lanë në shkurt dhe Partia Demokratike nuk po bën të pothuajse asgjë më për të ndryshuar asgjë, ne nuk kishim përfituar në gjë të madhe, sepse ishim në situatën që gruaja, rinia, thjesht ishte shtuar një forcë politike apo dy forca politike. Në atë kohë ne gjetëm një grep të dytë. Grepi i dytë ishte të hiqnim emrin Enver Hoxhës nga universiteti. Dhe ajo prodhoi atë që u quajtë më mbrapa grepa Oris, e cila, për hirës vërtetës, Partia Demokratike, e dalë dhe me deklaratë në 18 shkurt, 91-shit, e ka botuar tek zëri i popullit, se nuk ishte rilindja dite, doli që ishte kundra grevës. Këto 20 dit, këto 20 dit ishin 20 ditët e dyta. Pra kemi dy kulminacione. Kulminacioni i parë është pluralizmi, kulminacioni i dytë është heqja e liderit, largimi i liderit i cili ishte bërë penges për ato që quheshin ndryshimet demokratike në Shqipëri. Ne i realizum këto. Të fillosh tani dhe të kërkosh llogari, mund me Bledin kemi pak a shumë një mosh, e kupton, ne kemi qenë 20 vjeçar. Në atë kohë. 19-20, po. 19-20, kështu kemi qenë gjithë. Tash të na kërkosh llogarinë që 19 vjeçar. Pse skalçifiku ti në 90-ën një parti politike me synime të qarta, me barime të qarta demokratike, të ndërtuar në formë institucionale, kjo është pasaj është absurditet. Kjo është një veshtim modest që Iliri bën dhe është tregon modestinë e tij dhe tregon edhe një vlerë të atyre protagonistëve të atyre kohëve. Me vërtet gjithë ta kanë qenë ndjem ke se s'du të flasë për vete, për në përgjithësi karakterizohen nga kjo dhe modestie. Por po ta vëshre me një analizë, me një studim retrospektiv, përpjekjet se u bën dorëqet e para. Ne kemi qenë dëshmitar, pra kemi bërë dorëqe publike. Unë kam rritë dorëqe publike në datën 15 janar, sepse metodologjia, praktikat, në forumet e para, në embrionin e parë të Partisë Demokratike, edhe unë e pash si Kasem Trebeshina, që fëmija fatkesish kështë lindur i vdekur. Isha një ndër themelusët e Partisë Demokratike, pra firmat e parë. Pra, dhe kjo nuk do thoshe se ike nga beteja. Ne u kthyem në auditorët tona në fakultet dhe ne për Ilan, për Akademinë e Artëve të Bukur sot, u mblodhëm dhe u thyen dyert e sallave nga njerëzit të cilin ishin interesuar të dëgjonin versionin e disa prej studentëve nismëtar që është ndryshe nga versioni zyrtar tashmë i opozitës formësuar në atë që ne njihnim si Partia Demokratike me Sali Berishën drejtues. Dhe jo, s'është vërtet Sali. Okej, po domethënë me komitetin ku ai ishte personi natyrisht ishte personi kryesor. Sali u bë më vonë. Okej, okay, ishte më pas grevës urisë. Mi pa ishte personi që në ditët e para që përcaktonte në mënyrë të ndjeshme të gjitha vendimet e forumit të partisë, pra ai Gramozi e tjerë, ai komiteti i parë. Tani, kundështimi ndaj tyre, ndaj linjës së tyre ishte pikërisht për këtë që domethënë, hey, nuk kemi mbledhur dhe lëvizja nuk ka qenë për të bërë një rotacion. Kjo që ishte e merr njëri për rënien e diçka në prerjen e një grupimi tjetër. Jo, lëvizja ka qenë në parim, në therë një lëvizje kundër luftës klasave, një lëvizje kundër kultit individit, që është ajo që tha Iliri, që pra kulti diktatorit, Busti, Hija, nuk ishte tek Allçiu, ishte që Hija e tij, po të mos goditej në kohë, mbetej kulti individit në funksion. Kulti individit do thoshe që të gjithë ishin ende duke u zvaritur në këtë hije, edhe kishin frikë prap liderin, edhe tjetrin, dhe tjetrin, dhe tjetrin, dhe tjetrin. Ne duhet godisnim parim liderin në kuptimin kultin e individit, dhe pa u goditur kjo, ti nuk mund të bësh një opozitë të re dhe të shkosh sikur asgjë s'ka ndodhur në Shqipëri, ta harrosh fare lëvizjen studentore nga dole, ta lësh Enver Hoxhën të ketë emrin në universitetet tona, edhe të bësh sikur po hyn në zgjedhje. Çfarë duhet bërë? Kjo është pothuaj beteja. Pra, pothuaj humbur e jona. Sepse ne këtë kultin e individit brenda partive nuk arritëm ta mposhtim dot. Sali Berisha dalloi që në fillime që kemi sot. Po mirë, po ishte kryetarokracinë. Mirë, po na nderon që ne luftuam në atë formë aq ekstreme, duke sakrifikuar ajsa na e sollën trofe kokën e Bustit, se ne nuk kemi qenë vetë në shesh, jo. Ne ishim në grevë.
dhe na e solën trofe, na e solën qytetaria e vendit, sepse ata e kuptuan thelbin e kësaj gjë. Ata që nuk e kuptuan ishin ata që, domethënë, një leadership tepër negativ, që për mendimin tim, defektoze, përgjegjëse për atë që ndodhi më pas me PD-n, jo se nuk e ka kuptuar. Jo se nuk e ka kuptuar. Jo, u angazhuam në fora ndryshe, nuk e kemi braktisur asnjëherë betejën as unë as Iliri, po parti PAD, opozita brenda PD-s. Mos kam lëviz nga PD-ja. Me kolegët tan, po ne kemi qenë aty gjithmonë dhe kur përjashtonin shokët tan, megjithëse kisha dhënë dorëheqjen, unë isha prapë mureve të Partisë së Kulturës, sa ku diun, mbronim kolegët tan, cilët përjashtoheshin ca muaj më vonë. Neve na nderon ama kjo gjë, po ama sa na nderon nuk shpëton Shqipërinë. Shqipëria e vuajti këtë tranzicion sepse ky moment nuk u, si më thënë, nuk u shfrytëzua ky stacion, ky treni, ky shans historik që na erdhi, nuk u shfrytëzua dhe përkundrazi u shpërdorua. Ta them ndryshe. Patjetër për këtë punë. Partia e parë opozitare dhe gjithë lëvizja që filloi si lëvizje studentore dhe u bë lëvizje popullore u finalizua me një parti që nuk ishte parti unitare. Ishte multivektoriale dhe nuk ishte me një pol, po ishte me shumë pole. Po nuk mund t'ishte partisi ajo që kishte në parë. Pikërisht. Pse nuk kanë funksionuar gjërat dhe gjërat kanë vajtë kështu? Sepse që ditët e fillimit, që muajt e parë, u tentua që kjo parti të ribëj një parti unitare. Dhe gjitha përjashtimet, që i përmendi Blendi, përjashtimet, largimet, gjatë gjithë kësaj kohe, gjatë gjithë historisë, sepse historia e Partisë Demokratike është një histori e trishtë, po ta kapësh në konceptin e historisë politike. Pra, problemi është që kjo parti nuk u krijua si një parti unitare, ndërkohë që u detyrua të funksionoj si parti unitare. Në momentin që u detyrua të funksionoj si parti unitare, produkti është i dukshëm. Pra, kjo ishte me shumë fjalë bukura dhe nuk e di tani se kujti, si më thënë, këdoje, si më thënë, të paketohe me këtë gjë. Ndoshta indimove. Ai që ndjerë vetë paketohet. Indimove, kjo ishte me finesë shumë të lartë. Puna ashtu, që ne, se ne tani jemi të pjekur dhe kemi kaluar vite dhe historinë sot e njohim më mirë. Ne shikonim se si në oboret, asaj që do ishte më pas opozita më e madhe e parë për herë të parë në historinë e vendit, do ishte fritje për herën e parë në jetë që ne të kishim një sistem demokratik të vërtet, pas komunizmit, ishte, si më thënë, përcaktuese, vendimtare për jetën tonë, për gjithë ne, edhe për brezin tonë se jetonim në atë kohë, për duket që është përcaktuese edhe sot. Fare e thjeshtë, njerëzit më të ligj, më, si më thënë, më të përfshirë, më, si më thënë, në DNA të informacioneve që do t'i duhesh te një që do t'i duhesh një leadership i cili do duhet kishe pranë vetes njerëz vegla të cilët do duhet të mbështesin më kollaj dikë dhe jo dikë, u morën, u mblodhën dhe ne shikonim se si figura shumë dyshimta, dita ditës, nga dita e parë, e kështu me radhë në javë e në muaj të vijim, afroheshin dhe shisnin informacion në kuptimin figurativ fjalës, në kuptimin që sillin informacion. Informacioni ishte aja, dhe mirë informacion në orëve të para të marrë nga partia e punës, nga dosjet, nga sigurimi, nga aq sa mund kishin burimet e tyre, leadership i ri i PD-s filloi të ndërtonte strukturat e reja. Dhe strukturat e reja filluan të ndërtoheshin bazuar mbi kam ku të të kap, e kam se si të të mbaj, e kam se si të të detyroj. Sepse nuk ishte mundësi tjetër, të paktën për mua, ky është opinioni im, unë nuk them se ky është një version i provuar, por ky është opinioni im, nuk mund të shpjegoj ndryshe se si ra aq shumë cilësia e atyre që u përzgjodhën në forumet e para, se si natyrisht kishte edhe shumë intelektualë shumë. Ishte dorë e sistemit? Jo, ishte. Ishin përcaktuar jo, ishte akaparim, ishte eksperiencë pushtet mbajtëse, pushtet marrëse e personave pra, në fjalë. Ishte sekretar partie e personave të kishin bërë jetë partie gjithkohë, ishte me tesra. Kishin bërë jetë partie. Kishin e kaj natin në ide. Kishin jo, po nuk e ka vetëm ai person, e ka me frymën. Kjo mendsi dhe këta që erdhën me këtë mendsi ishin me gjithë veglat me vete. Dhe ata dinin kush ishte detashmenti i sigurimit, kush ishin informacionet, kush kishin qenë të përkulurit dhe të lëkundurit dhe të si më thon, të shiturit atyre periudhave, këta, okay, afro ata. Me këta mund të votoj nesër më kollaj kandidatin tim, sesa me këta të tjerë. U hoq fare nga lista
ajo që përcjell si Lëvizja Nisi. Mund të ishte dikush tjetër që nuk ishte qenë i brendshëm që të bënte këtë. Obori i PD-s u mbush me partisë të çuditshme, të cilat vinin në emër të intelektualizmit, vinin dhe me këto bagazhe dhe me këto çanta informacioni që vinin nga katakombet e regjimit i rrëzuam dhe vionte jeta me këta njerëz. Dhe këta njerëz shumë shpejt i pam që hypën në forume dhe këtu nuk është çështje xhelozie, ne do ktheheshim në shkolla, në shkolla e kishim vendin, në klasa e kishim vendin. Por kjo, sipas meje, përcaktoi në mënyrë të ndjeshme, si më thën, nivelin shumë të ulët të përzgjedhjeve të reja të forumeve të Partisë Demokratike. Kjo më pas përcaktoi faktin e vetë. Tani do të bëni një pyetje zoti Bizdari. Tani dua t'ju pyes juve. Në kushtet që ishit asokuar, kishte mundësi dikush tjetër i cili nuk e kishte eksperiencën e partisë. Pra, sepse të shkolluar ishin vetëm ata që e kishin mirë me partinë apo jo, domthonë të deklasuarit apo kush kishte probleme të tjera në biografi, nuk mund të merrte të drejtën e shkollimit. Mund të dilte dikush të kishte kapacitetin përtej atyre që ishin aty që drejtonte, përtej atyre që ishin kishin qenë më herët pjesë e sistemit. Si mendoni? Unë mendoj që na asokohet tek ne u ofrua ajo që quhej elita e Shqipërisë, elita e Tiranës. Me aq sa mund quaj. Aq sa mundi, po. Me aq sa mundi. Sepse ishte, po përdor fjalët e arshipipës, ishte aq i kontaminuar, i stalinizmi shqiptar e ka, ishte aq i kontaminuar situata. Ishte zero dizidenc, zero personalitete që të kishin një mendim ndryshe nga mendimi sekretarit të parë ose sekretarit partisë. Ishte regjimi më gjakatar. Ishte një regjim i cili kishte shtrydhur çdo lloj mendimi ndryshe, kishte zhdukur dhe kishte fshirë dhe kishte kositur në faqja e dhëllë. Të gjithë ishin të indoktrinuar. Këta që ishin që u bën më vonë elita bashk, ishin një pjesë të këtyre intelektualëve që kishin pasur një mundësi të studionin jashtë, kishin parë pesë gjëra më tepër, kishin lexuar dy gjëra më tepër dhe ata ishin të qartë që kishte një gjë ndryshe. Kishte edhe një avantazh tjetër sepse ata kishin pak a shumë moshën që kemi ne sot. Dhe ata kishin një eksperiencë, por gjithsesi ishte e kufizuar eksperienca e tyre, sepse ata kishin bërë jetë, pothuajse kishin bërë gjithë jetë partie, apo jetë në strukturat organizative, dhe ishte gati e pamundur që në atë kohë të dilte dikush dhe të afrohej. Pastaj kishte një frikë tjetër te këta personat që kishin dalë nga burgu në vitet 86, 85, sepse kishte për tyre dhe figura fetare apo figura të tjera. Këta nuk afroheshin sepse këta e dinin që dalje sepse nuk janë lufta e klasave kishte bërë punën e vet. Këta i përkisin një klase që quhej klasa e përmbysur ose klasa e goditur. Kështu që këta ishte gati e pamundur të gjejë ti element të një disidencë sado, për shembull kemi rastet e Polonisë, kujt duash ti nga Europa Lindore. Flasim për rastet krejtësisht tjera, sepse ishte një kishte nuk ishte regjim kaq i mbyllur, kaq hermetik. Ky ishte një regjim shumë hermetik, ku nuk kishte lënë të shpëtonte dot asgjë. Ata patën disa disidentë, ato disidentë me hapjen me shëmbjen e murit Berlinit filluan lëvizjet e tyre demokratike, krijuan parti dhe më vonë u futën dhe bën ato lëvizje demokratike. Kurse rasti Les Valesës, për shembull, e kupton. Në Shqipëri nuk ishte personazhe të tilla, kupton. Patë për herë se e kap aty ku e lep vetëm për t'ju dhënë një ilustrim që nga një dhënë nga autoriteti dosjeve dhe ju mund ta konfirmoni këtë gjë. Pra lista e deputetëve e Partisë Demokratike 92-96 ka patur 35% bashkëpunëtor sigurimi. Ajo që sapo ju thash, sapo ju ilustrohet me këtë dhënë. Pra produkti, atë që kemi parë sheshëve dhe oboreve të PD-s para se të merrte pushtetin, lista 92-96, pra era parë që PD-ja merr pushtetin dhe që është me deputet në parlament, 35% bashkëpunëtor sigurimi. Pra, këtu jemi aty ku thash edhe kjo shpjegon shumë mirë se si se për çfarë është investuar PD-ja e parë, pra PD-ja e orëve të para. Unë nuk do isha trembur ose nuk do isha mërzitur për PD-n e parë. Në do kanë qenë 35 apo të kanë qenë 50. Problemi është po kjo shpjegon thelbin, pse s'na dëgjuan në ato parime. Unë thash, u thyen dyert, nuk është se nuk kanë folur njerëzit. Jo sekretar partie në forumet e larta. Jo sekretar partie drejtues kryesor. Bëni një autokritik, bëni një katarsis, bëni një reflektim minimal çfarë ka ndodhur. Kto i kanë thënë studentët, i kanë thënë ne. Se nisa ta thosha unë, po unë nuk do më rakosesha shumë për këtë listën e parë ose deputetët e pjesës së parë që ishin me një vit mandat.
unë fillova të mirakos isha mbrapa, sepse këta nuk pranuan të bëjnë asnjë lloj hapje të asnjë lloj gjëje. Pra, po thua që ishte e natyrshme të ishin aq në fillim. Jo. Ju ishit okay, pjesë, keni qenë pjesë aktive në atë periudhë. Jo, e kupton, po justifikon kuptimin që këta ishin, edhe po unë nuk po justifikoj asgjë. Jo, them për 35%. Po them të gjithë ne që ishim student, të gjithë ne që kemi qenë student, mund të ketë pas ndonjëri nga ne. Unë për shembull e kam gjyshin të vrarë në 44. Jo, unë them bashkëpunëtori sigurimi direkt. Po, fal, më fal. Po pse mos ishim, po themi pse mos ishte ti në parlament? Po si ishte? Mos ishte. Po pra, do të thotë se nuk ishin, më kupton. Pra, mua nuk më shqetësoi pjesa e parë. Mua filloi të më shqetësonte pjesa e dytë, domethënë kjo u bë mënyrë sjellje. Pra, kjo parti ose kjo opozitë e parë ne ishim shqetësuar sepse nuk po funksiononin ato katër flukset. Sepse në qofë se ne do ndërtonim një institucion, do ishte ndërtuar një institucion, ku këto katër flukset do prezentonin dhe do krijoj e që quaj formula ose paria politike e partisë, e cila nuk do të lejonte dekantimin apo rënjën e partisë në unitarizm dhe më vonë në autoritarizm. Ishte krejtësisht e natyrshme, por në rast se këta do hiqnin flukset, se flukset u hoqën pastaj, u shmangën, unë morën personajet të panjohura nga hiqi, unë ngritën, dhe ata që u morën nga klasat persekutuar. Po ju, çfarë roli kishit dhe juve, çfarë kërkonit? Në rolin e protestusit. E protestusit në qytetin demokratik. Sepse është historie largët, do shtë asponë në ndjekë. Ti apësh do rejqet, në datën 15 janar, pra në muajnë e partë të themelimit partisë që ti ke rizikuar dhe jetën që të punosh. Jo, po them, shëmbulli. Pra më pas, natyrisht që ne jemi munduar në mënyra të ndryshme, të krijonim një lëvizje të re, të krijonim një grup brenda partisë me një mendim ndryshe. Të luftonim për statutin e PD-s që të kishte të pranonte mendimin ndryshe. Kuptoni se çfarë po flasim? Po flasim që opozita e parë shqiptare luftonim në janar, shkurt, mars, prill, që të kishte pranonte mendimin ndryshe në parti. Që të luftonim që referendumi të rrëzohej dhe ja rrëzuam. Mes krismave në rrugicat mbrapa qytetit studenti aku kemi shkuar për mitinje drejt fushave që se na vinin mitinjet mund i bënin vetëm në përfusha fabrikash në periferit urbane të qytetit nuk na jepte njëri sheshin në qendër. Flasim për dhe që të dilnim në shesh, në shesh Skënderbej, rrieshim se s'dilim dot në shesh, s'na lejonin dilim shesh. Ne mua në kandidat për deputet në qytetin studenti kisha zonën time, qytet studenti kandidat për deputet, nuk hyja dot qytetin studenti. Sa po hyja më merrin me policinë dhe më hidhnin në një rrugë jashtë zonës së qytetit studentit. Për të më, nuk më linin më të bëja asnjë lloj aktiviteti elektoral. Dhe flasim për Partinë Demokratike vitin 1996. Pra, kjo lloj, ky lloj fëmijë i lindur i vdekur, çon në këtë, pra kjo demokraci e lindur e vdekur çon në këtë ushtrim të bërë kaq keq, kjo çon pastaj në atë që militantizuar administrata, masakruar administrata, ne i kemi parë dhe i dim se si bëheshin emrimet me copa, jo copa letra të plota se harxhoi letra, po grisej cepi dhe këtë cepi shkruaj emri jot, se ajo letra duhet edhe për një 30 të tjerë. Dhe shkruaj në cep që filanit pun të filloj urgjentisht në polici tani. Nuk po flasim për njerëz ignorant, po flasim për njerëz që kemi pasur ministra, po flasim për njerëz që kanë bërë libra. Por kur vinte puna ke ekzekutimi i ushtrimit demokratik për shtetin dhe për interesat e vendit, atëherë që ta ndajmë çështjen. Ta ndajmë dhe ta mbyllim çështjen. Ta ndajmë dhe ta mbyllim. Lëvizja studentore me dy kulminacionet e saj ka qenë një lëvizje rinore, e pastër, e pa instrumentalizuar, e pa përdorur, e pa krijuar nga askush. Ka qenë e bërë nga ne, e realizuar nga ne, dhe ne për këto 3 ditë, kam fal 4 ditë, na kanë futur ato 3 ditë që ne kupton. Për 4 ditë dhe për ato 20 ditë të grevës urisë, ne mbajmë përgjegjësi të plot për çka kemi bërë. Çfarë ndodh më pas? Çfarë ka bërë politika shqiptare? Ata që e quajtën veten elita politike, elita intelektuale e Tiranës apo e Shqipërisë, e kupton? Ne nuk mbajmë kur farë përgjësie. Lëvizja jonë ka qenë pastër, ka qenë kthjellët, me kërkesën tonë, bashkë me Bledin e kemi hartu, kërkesën për të dalë të persekuturit politik nga burgu, apo jo, qenë kërkesë, po, ka qenë kërkesë e grevës urisë, që e kemi bërë grevë në urisë. Kjo e artikuluar dhe në universitetet, në takimet e mbyllura, apo pastaj në listën e... Me po flasim, po flasim se u themelua partia me 11 me 12. Unë them me 12 sa herë në letrat. Pra, problemi është i shkurtër dhe i thjeshtë. Ne bëm një lëvizje me dy kulminacione, realizuam në një kohë rekord qëllimet që i vum vetës, apo realizuam kërkesat tona, pastaj pjesa tjetër e negociatave, instrumentave që përdoren
mekanizmat e shtetit diktatorial që u transformuan në ku diun se çfarë në një kuçedër që po vazhdon akoma të grabisë gjithçka, kjo pastaj s'është fajon, domethënë as i jemi as i bledit as i, ne nuk kemi qenë, domethënë kemi qenë shtresa ose fluksi i njerëzve i përfaqësuar pothuajse zero në politikën shqiptare. Nuk e asnjë student dietori që të ketë qenë ministër, që të jetë fut, më fal, mund të ketë pas në një personazh i cili është marrë në mënyrë personale nga dikush, siç ndodh rëndom Shqipëri, të ka mik, po të fusë listë ose po të bëj, po të jap një detyrë, por që të ndodhi që nga ky fluks politik, për vetëm për kontributin që ka dhënë atë periudhë. Kemi të bëjmë me dy, kemi të bëjmë me dy lloj korruptimesh, kemi korruptim sistemi apo korruptim institucioni. Të flas për korruptimin se janë gjykatat ato që merren me korruptimet financiare. Është qartë. Merren me këtë lloj, nëse kemi korruptim kulturor, kemi korruptim kulturor, duhet rotacion. Në rast se ke korruptim në sistem, duhet ndryshim sistemi. Ne bëm pikërisht këtë, ndryshimin e sistemit. Luftuam për këtë. A është kjo demokracia që kërkuat, demokracia që kemi sot do i pyesë ju e Gonxhë pastaj? Si mendon ti, sikush është përgjigja? Këtë që folëm ne deri tash, për çfarë ishin? Mendoj se Gonxhë ka një tjetër. Unë mendoj që idealet. Jo Partia Demokratike. Jo. Idealet tona që patëm ne atëherë si djemtëri. Edhe të gjithë shokëve dhe shoqeve që kemi qenë dhe miqve dhe shokëve dhe ku diun. Idealet tona, idet tona dhe platforma që kemi bërë ne atëherë për partinë intelektualëve të ri, unë mendoj që është e pashpalosur. Unë personalisht, ndoshta mund të jem unë i gabuar, ky është mendimi im, është thellësisht mendim personal. Gonxhë? Unë mendoj që kjo është Shqipëria më e mirë e mundshme për kushtet, për gjithë gabimet e bëra, për gjithë defektet që ne prezantuam edhe sot në këtë që shpjeguam, aq sa u munduam ti shpjegojmë opinionit, për arsye, personazhe, kontekst, qëllime e tjerë, dhe mendoj që shoqëritë e mira dhe, si më thënë, përparimi vjen kur shoqëritë janë reflektive dhe kur ato mësojnë nga gabimet e tyre. Ne këtu kemi shumë për të mësuar dhe nuk kemi shfrytzuar, ose kemi shfrytzuar shumë pak rastin historinë tonë për të mësuar nga gabimet tona, gabimet përsëriten. Mendësitë e vjetra nuk janë vetëm fjalë, nuk janë vetëm koncepte, kur ne flasim për mendësinë e vjetër, janë shumë të rrezikshme. Mund të rikthehen, shumë veta e thonë që demokracia është një betejë e vazhdueshme, e humb nëse nuk lufton për ta mbajtur atë në standard lart. Për mendimin tim, standardet janë ato që ne duhet të ishim interesuar që në fillim, jo individët, pra rregullat, jo simpatit ndaj individëve. Në tokë nuk ka shenjtor, ne jemi të gjithë toksor, ne jemi të gjithë mëkatar. Ne jemi të gjithë të paparashikueshëm se çfarë mund të bëjmë në mungesë të rregullave dhe në mungesë të garancive dhe të standardeve. Prandaj, të përparuarit dallohen nga më pak të përparuarit, nga sa të lartë e kanë standardet e garancitë e tyre. Duket si fjalë teknike e bezdisshme për veshin tonë, se jemi mësuar që e kemi me të rregulluar me muhabetin gjithmonë jetën tonë, por vendet e përparuara, shoqëritë e përparuara janë ato që kanë rregulla funksionale, të cilat janë të garantuara. Këtu ne kemi bërë shumë përpara natyrisht, po unë nuk diskutoj që nuk e mohoj që ka përpari. Ne jetojmë sot në mënyrë jashtëzakonisht më të mirë se atëherë. Por ka probleme në njerëz, grupe, struktura, si më thën, faje të pandryshkuara, e shkuar e pa analizuar, reflektimi pa mbyllur, konkluzionet pa nxjerra, përgjegjësitë të pambajtura ka plot. Me dhimbje konstatoj se pas 33 vjetëve nuk e kam për ta gjujt mungesë në studio. Nuk e kam me të si person, po pas 33 vjetëve të shikosh që alternativ, akoma pretendon për alternativ, personazhi në fjalë, Sali Berisha, që e shef televizor nga mëngjes deri në darkë, është e dhimbshme. Domthonë, këto personazhe duhet të bëjnë një hap mbrapa, të mbajnë përgjegjësi për shkuarën e tyre, të marrin që kanë bërë në një gjë të mirë, kanë bërë dhe gjëra të mira mbase, po të marrin përgjegjësi për ato që nuk e kanë bërë mirë, që kanë qenë pasoja për vendin, të largohen, të hapin vend hapësira atyre që duhet të ecin përpara dhe të çojnë punën përpara, sepse është bërë domethënë në kushtet ku ky personazh vërdall nesh, unë nuk flas për asgjë tjetër më,